Përveç reagimit në Twitter të sekretarit amerikan Anthony Blinken, Departamenti Amerikan i Shtetit ka lëshuar dhe një komunikat zyrtare për mediat, përmes të cilës ka dënuar veprimet e qeverisë së Kosovës për të hyrë me forcë në ndërtesat e komunave në Veri Kosovës. Departamenti Amerikan i Shtetit po thekson se veprimet të tila të qeverisë së Kosovës janë ndërmarrë kundër këshilave të Shteteve të bashkuarat Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Washingtoni zyrtar po thekson se veprimet e tilla kanë përshkallëzuar në mënyrë të ashpër dhe të panevojshme. Tensionet në veri të vendit duke minuar për pjekin në shëbas për të ndimuar procesin dhe theksojnë se veprimet Albin Kurtit do e të kemë basoja të pariparueshme në raportet me shëbas dhe Kosovës. I bëjmë thire kryministri që të ndryshoj kursin dhe të gjitha palet të përmbajen nga shdo veprimi më teshim që do të ndes tensionet dhe do të nëzis konfliktin thuet në reagimin e Departamentit Amerikan të shtetit.